Për të bërë vetingun e gjyqtarëve. Sot e ke deputet Partisë Socialiste. Si ndjehen ata 530 gjyqtarë dhe prokurorë që janë shkarkuar nga vota e këtij enveristi, kur ky ka treguar politikisht që ka qenë ushtar i këtyre? Ti si ndjehesh që e ke koleg te? I kërkon ti dot hesap ti në kuvend për vetingun? Si ndjehesh ti kur Genta Bunga është bërë komisionere kundër diskriminimit dhe del në përgjime me audio, me figure, me zë dhe me mesazhe, që thot ta heqim Elizabeta Imerin se është maloke, është veriore, me urrejtje, pra raciste në shpirt, se ashtu e ka kultivuar genin nga vjen ajo, racë spiunash, e fis spiunash, ha? Dhe është bërë komisionere me votat e mazhorancës, si ndjehesh ti që KPA-ja ka marrë vendim dje KLGJ-ja, që t'i ruj venet, 7 venet KPA-s për shku në apel. Si ndjehesh ti kur Spaku, 3 vjet përpara, i çon letër, KLP-s, i thot, të lutem shumë, 3 vjet përpara na i mani venet tona për 9 prokurorë që marrojnë mandatin për të shku prokurorë në apel. Pra le të rrinë venet bosh në apel dhe qytetarët shqiptarë të hallakaten për çështjet e tyre. Si ndjehesh ti kur Marlinda Karçani, Rama rren thotë është fukara, është me qera, është me shtëpi, ka 4 vila më shumë se ti, 3 milion euro. Del në detyrim paraqitje. Nga kush? Nga Spaku? Nga Spaku, po kush? Jo. Gjykata lartë, mos e do të themi të vërtetë si lem. Pre. Ore, mos e vish Spaku ti edhe do të nxjerrë bankës. Të dy administratorët, dakor, dakor. Të dy administratorët do të bëjmë fushat mos Spaku, hajde ta bëjmë se titullin. Duhet të jemi kujdes për përmendjen e Po i vesh Spaku gjëra. Ne nga pak deputetë që ke reaguar për Bankers Petrol, edhe nga politika janë vetëm unë. Të dy administratorët i nxjerr Spaku, të dy. Spaku. Spaku, të dy, GKKU, të dy administratorët e apo Spaku. Po pra po GKKU. Po ti këtë deshe më, jo Spaku, ti këtë po dua që ka. Tani kur flasim për reformën e drejtësisë, flasim për dy ata. Për drejtësi. Ka plotësuar pra dëshirën. Nëse do të më ndash. Atë që duhet dënoj, nuk duhet jemi në një prokuror. Flasim gjithë apo. Pak tek ambasadori. Po jo, po do të një linjë bisede se nuk mund të ikim shumë bisede, kupton? Se po ikim. Po ikim bisede, jo, po ikim ashtu. S'mund të flip, nuk ka flip. 2017 2021 Kur, ja more kohën, se ka... Kur qëndrova në parlament... Ishte pa mundur të thënë, unë mendoj ishe i lumtur që ishim kur bani, tash do flas. Ja, po ja, kur bani Agroni tradhtar, të bëra unë tradhtar? Po ishte antar kryesia, Agroni, më votun për përjashtu, më nga partia Unë kam votuar për përjashtuar të tani. Po, tani po ja fut kot. Se s'po merrem me. Po jo, tani po ja fut kot. Po na çon në kanal bisedet. Dakor. Tani po ja fut komplet kot, po. Unë kam kërkuar dosjen e 430 milion eurove që kanë ardhur për reformën drejtësi.